Në mes të shumë studimeve që janë bërë për COVID-19, një prej tyre ka treguar se në fakt ka prova të dobësimit të antitrupave të cilat janë për të mbrojtur të sistemin imunitar. Ky studim është shkruar në Mbretërinë e Bashkuar nga vetë Imperial College London, i cili ka nxjerr disa fakte shumë të rëndësishme duke gjurmuar nivelet e antitrupave në popullsinë britanike gjatë valës dhe pas valës së parë të infektimeve me COVID-19, të cilat përkohen me muajin mars edhe muajin prill, kanë zbuluar që studimi tyre ka nxjerr disa fakte që dominanca e antitrupave nga këto muaj ka qenë 6% dhe më pas vihet rënë një rënje në 4.4% në muajin shtator, në cilin është bërë sërish studimi. Kjo ka sjell edhe një fakt shumë të rëndësishëm, sepse mundësia e dobësimit të imunitetit të popullsisë para një vale të re infektimit ka bërë dhe është menduar ndoshta dhe nga shumë qeveri të cilët kanë nisur të shtojnë dhe masat dhe kufizimet e tyre në shtetet të cilat duken edhe këto ditë dhe javët e fundit. Ky është studimi i cili ka treguar këto të dhëna mjaft të rëndësishme të cilat po studiohen edhe po vihen re nga studiues të tjerë. Një prej studiuesve dhe shkencëtarëve të marra në këtë studim është dhe Wendy Barsley, e cila njëkohësisht është dhe shefe e departamentit të sëmundjeve infektive në Imperial College London, ka thënë se ne po verim që antitrupat janë në rënje dhe ne dimë që antitrupat janë mjaft të rëndësishme për organizmin e njeriu dhe janë mbrojtës të tij. Ky studim dhe çfarë ka thënë njëkohësisht dhe shkencëtari është mjaft të rëndësishme. Sikurse shohim edhe shifrat, deri më tani janë rreth 44 milion rastet me COVID-19 në të gjithë botën dhe sikurse vërim edhe nga shpërndarja në këtë hartë globale, vihet re që këto janë shpërndarë në të gjitha vendet e botës dhe shpresojmë që mos të ketë kaq shumë raste dhe në ditët në vazhdim.